Një në shtatë personat e përgjuar në vitin 2015 në Shqipëri është arestuar në kushtet e flagrancës duke parandaluar një krim përfshiv vrasjet me pages, trafiku në lëndve narkotike dhe korupcionin. Në total për gjatë 2015-ës vetëm nga strukturat hetimore të prokuroris janë përgjuar 4.099 shtetas, ku si pas burimeve të reportëve bën pjesë politikanë, gjyshtarë dhe biznesmen, ndërsa 593 shtetas nga të përgjuarit janë arrestuar në kushtet e flagrancës. Si pas raportit të progrorisë, siguruar nga report të vë, rezulton se numrin më të malë të përgjimeve e zën personat e përfshirë në krime për vrasjet me pages, trafik të narkotikve, korupcionit, trafik të armëve dhe municioneve dhe shfrydzimit të prostitucionit me një total për 164 procedimesh nga krimet e rënda. Nga kjo raport, rezulton se krye prokurori Lalla ka firmosur në total 1925 leje përgjimi për vartësit e ti përfshirë dhe ato me miratimin e gjykatës, ku kjo shifër rezulton 15% më lartë krasuar me vitin 2014. Por qëfar përgjohet sot në Shqipëri? Një burim prar njësi së përgjimit shpegoj për reportë vëllë se në këtë shifër përfshien të gjitha interceptimet e përftuara nga komunikimet telefonike dhe ato elektronike, përfshirë ato me telefona fix, celular, si dhe me komunikimet me aplikacione përfshirë email, WhatsApp, Viber apo Facebook. Kjo shifër shpjegoj eksperti përket vetëm përgjimeve të kryera nga struktura e prokurorisë, pasi të njëtën procedur në djekë dhe shërbimi informativ komptar, statistikat e cilit cilësohen sekret komptar dhe raportohen vetëm në Komisionin e Sigurisë në Parlament.